Zyra e shërbimeve multikulturore në diocezën e Arlingtonit, afër në Washington DC, uron të gjithë shqiptarët, gëzuar ditën e flamurit dhe gëzuar ditën e falënderimeve. Ne bashkëpunojmë shumë ngushtë me komunitetin shqiptar në zonën e Washington DC dhe e vlerësojmë shumë kontributin tuaj të shmuar për të forcuar virtytin e dashurisë e bamirësisë, duke mbajtur gjallë traditën e Nën Terezës dhe të 38 martirëve shqiptar të besimit. E vlerësojmë shumë kontributin e shqiptarëve, gëzuar ditën e flamurit.